Të nderuar shikues, mirëmbrëma, ju përshëndesim nga studio e televizionit të Kosovës në Prishtinë. Për këtë edicion lajmesh, ndër të tjera, kemi përgatitur. Shiu i pandërprerë shkaktoi vërshime të mëdha në Mitrovicë e Skënderaj. Këshilli i përkohshëm administrativ dënon shpërthimin në Viti. Personalitetet të shumta marrin pjesë në pritjen e organizuar nga General Çeku. Fillojmë tani më gjerësisht me informacionin e parë. Një erë fort dhe shiu i furishëm që ra pandërprerë sot tërë ditën në rajonin e Skënderajt ka zbuluar shumë pullaze të improvizuara, ndërkaq shumë shtëpi janë vërshuar nga uji. Vetëm në Skënderaj janë përmbytur mbi 10 shtëpi, ndërkaq në Mitrovicë pas shiu të pareshtur shumë lagje u vërshuan. Kemi kronikën e gazetarit tonë. Shiu i pandërprerë dhe bora që u shkri nga bjeshkët për rreth bënë që një numër jo i vogël i shtëpive në Mitrovicë të gjenden në ujë. Më së keqi e psuan banorët e Grykës e Vaganicës, e sidomos ata që banojnë në të dy anët e lumit Lushta, i njohur prej ka herës si rrëmbyshëm dhe pashtrat për katës. Gjendja më keqe paraqitet në vendbanimet që shtrihen mbi magistralën e Ibrit, nga afërsia e urës së Gjakut do të thotë pjesës së epërme të Lushtës. Sasia e madhe e tërëshrave ka bërë që shumë bodrume dhe kate përdheske të mbloj ujë. Situatë ngjashme si zakonisht pas tërëshrave të gjata mbretëron edhe në lagjen Tavnik, ku siç dihet mungon kanalizimi adekuat. Përkatësisht kapaciteti i thises së kësaj sasie të ujit është i pamjaftueshëm. Kësaj kontribon edhe gjendja katastrofike e rrugëve, pastaj plehrat që shtrihen kudo për gjatë tyre, si dhe kujdesi i pamjaftueshëm i përgjegjësve për mirëmbajtjen e rrugëve. Por nuk janë vetëm këta fajtor. Faji është edhe atyre që i kontribuojnë ndarjes së Mitrovicës, kështu që ndërmarrjen e rrugëve me të tëra pajisjet e kanë uzurpuar serbët në pjesën veriore të qytetit. Pa deblokimin e tyre, Mitrovicësit në këtë dimër poshtë të tjerash i pret një pasiguri e madhe në rrugë, sepse tash për tash ata nuk kanë zot që përkujdeset për to. Me gjuajtjen e një granate dore në shitoren serbe në Viti, të hënë në mbrëmje u lënduan 10 persona. Shikues nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e sëmtëm të lajmeve të televizionit të Kosovës. Ylli me Suarekës, njërin të konkurentët kryesor për titullin më të mirit në fazën e parë të garave të kampionatit kosovar. Qësoj minatorët me merit u stolisën me epitetin ekipit më të suksesum të stinorit vjeshtor, papësuar asnjë humbje brenda apo jashtë terenit të vetë. Të prirë nga trajneri Ahmet Behrami dhe të përkrahur kudo që luajtën nga tifozët besnik, ta dëshmonë se janë së paku për një klasë më të përgatitur dhe më të organizuar se kundërshtarët të tyre. Pa dyshim, barën kryesore të gjitha takimet i bartën dy shtyllat kryesore të ekipit, Naser Hajrizi dhe Erol Pepici, të cilët vazhdimisht ishin në ligë me pasgjithshme për kundërshtarët. Ta të dy, si dhe bashkëlojtarët e tjerë si Rushiti, Behrami, Idrizi, Haxha, Veseli, Raça, pastaj Sejdiaj, Mehmeti, Ibrahimi dhe Braha me lojë cilësore bënë që basketbolin në qytetin Buzibrit të bëhet aktualisht sporti më i popularizuar. Por t'i kthejmë edhe njëherë ndeshjes së mbrëmshme të Trepçës kundër Yllit, të cilën mjaft mirë e udhëçën referët Agim Visoka dhe Hajredin Zeka. Halla e sporteve minatori në Mitrovicë e përmbushur përplot me spektatorë, buqiste zëshëm në përkrahje të dy ekipeve cilësore, duke krijuar kështu një ambient që rrallë shihet në arenat tona sportive. Takimi nisi me një lojë disi të nivelizuar të skuadrave të cilat sa njëra sa tjetra kalon në udhëheqje me diferencë të vogël pikash. Por, kjo gjendje nuk gjatë jatë shumë nga se tandemi Hajrizi Pepici që minutën e 5 të pjesës e partë të lojës dëshmuan cilësitë sipërore të tyre dhe me gjuajtje të sukseshme në koshin kundërshtar dhe mbledhjen e topave nën koshin vetjak asgjësuan sulme të kundërshtarit, kështu që në minutën e 11 të lojës avancuan me 16 pikë diferencë përkatësisht 31-15 për Trepçën. Deri në fund të pjesës së parë, kjo diferencë u shtua edhe më, kështu që ajo u mbyll në favor të vendesve me rezultat 53-29. Në vazhdim të ndeshjes, lojtari më i mirë i saj, Naim Hajrizi, për Suharekasit ishte kafshat që s'ka përdihet. Sulmeve të furishme të tij nuk arritën të rezistojnë as përpjekjet maksimale që bën basketbollistët e Yllit, duke janë gjitur prapa porsi ngjitsi lojtari në numër 12 Arjanit Çala. Përkundrazi, duke shënuar gati gjysmën e pikëve, Hajrizi është më i merituari që Trepça fitoi mbrëm kundër Suharekasve me rezultat të thellë 92-61. Pas takimit, mikrofonin u lëm të dy trajnerëve dhe lojtarëve më të dalluar për të dëgjuar opinionet e tyre për takimin dhe kampionatin në përgjithësi. Fillimisht Trepça e pastaj mysafirët nga Suhareka. Duelin mes neve dhe Suharekës ka qenë një rutinë e këtyn
një djemve të cilët e kanë kryme shumë për pikri, asaj për ketë kampionatit, ku shifet edhe të gjitha fitoret e Trepqes, tregojnë që këta djemë e meritojnë një merit matë madhe dhe një përkujdesje matë madhe. Besoj që me këthimin e të gjithve, të cilët i ka Trepqa me Artanin, Visarin, Naimin, Bellën e këta tjerë, edhe i Livit, besoj që Trepqa në pjesën e dytë dhe tjetë shumë me fort, edhe me përgatitur. Njëri prej lojtarëve më të mirë të Trepqës dhe takimit të sotëm Trepqën e vlerëson kësisoj. Ishte një lojë e fort, një lojë e mirë me të cilën treguam se jemi ekipa më e përgatitur dhe më e organizuar, kështu që edhe kemi ekipën më të fortë. Fituam me merit, me thoj, uroj rrugë suksese në ndeshjet të ardhshme në kampionatin pranveror. Çka t'ju them, ishte shumë vështirë të humbim sonte me ndihmën e Turqidasve dhe me gjithë Mitrovicën. Shpresoj që edhe në lojët e arshme dhe të regojme që në më të mirë. Ne morë mëndimin edhe trajnerit e yllit për ndeshën në sotme. Ose të them, ndeshja ka qenë vërtet kampionale. Ja uroj fitore në Trepqes, e cila vërtet ishte një ekip shumë, shumë më e mirë se në sot. Lojtarët tanë disi ranë po thuaj në ndikim të atmosferës. Një po pavarësisht për rezultatit, besoj që në kësi ambjente, basketbolit vetëm në Kosovë do të hecë për para. Mëna të thëmë në lërë se Yli ka lujtë matë dopë, kur dhe ishtë asë këna lujtë asë njerë. Shpesoj që në të rëndë të korën me sukses matë matë, se kuj që osat. Ju uroj sukses të Trepqës, dhe të shëroj sukses matë të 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 Në pallatin e rënis në Prishtin, unë bajtë turneu e 12 pingpongistëve më. Shikues në ruar mirë mërëma, në edicionin e sëndëm të lajmeve të televizionit Kosovës, ndër të tjera do të ndishni. Ndërmarja e kurudhore Kosovës hap linjën e kurudhore Fush Kosovë Zveçan. Jeta ndarë në Mitrovicë vazhdojnë për kundër pak nësisë qytetarëve të saj. Stuhia shkakton dëmet të mëdha në Francë dhe në vendet të tjera përëndimore. Vazhdojnë thirrjet e kota të qytetarëve për jetë normale në qytetin e tyre. Nga Mitrovica kemi këtë raport. 6 muaj pas aprovimit të rezolutës 1244 të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Kosovën, zbraktimi praktik i saj është ende larg jetësimit. Sot e kësaj dite, një pjesë e mirë e saj mbetet jashtë kontrollit dhe larg realizimit të paprekshmërisë territoriale të saj, ashtu siç parashë rezoluta e lartë përmendur. Nuk është fjala këtu vetëm për Mitrovicën e ndarë, por me lumin Iber, pjesës veriore të saj i bashkangjitën edhe Zveçani, Leposaviçi e Zubin Potoku, ku shtrihet liçeni artificial për nga Mitrovica furnizohet me ujë të pishëm dhe rrymë elektrike. Nga këto rajone, shqiptarët pothuajse janë përzënë tërësisht, kurse ai grusht shqiptarësh, matan Ibrit i është nështruar një terrori të llojit e vet, mu parasyve të Kforit. Faktet dëshmojnë se mëse 70% e shtëpive, banesave e dyqaneve të shqiptarve janë plaçkitur dhe uzurpuar arbitrarisht nga sërbët mu gjatë tyre 6 muajve. A mendoni se me heqin e flamurit të OKB-s nga spitali legalizohet ndarja qytetit? Gjithsesi, unë kam qenë kur është vuhë flamuri i Kombeve të Bashkuara në spital nga zotni Kushner dhe ajna premtoj se me këtë flamur do me thonë me vendosin e këti flamurin nuk do të bëhet ndarja e spitalit dhe nuk do të jetë spital një etnik e cila gjë me heqen e ti me ndoj se po ndodhë. Është vërtet se Mitrovicasit për këte periudhë mund të krenohen me kooperativitet ndaj faktorëve ndërkombëtar dhe qëndrim dinitoz, por është pikë pyetje se deri ku shtrihet kufiri i durimit të tyre. Partia parlamentare me në krye Skënder Hotin vendosi se linë me ata në urës e Ibrit, u sulmua dhe u doq, por nuk u tërhoq. Shembull në saj do të ndjekin edhe të tjerët, kështu që kësaj pune nuk i dihet fundi. Vazhdojmë lajmet të programit, pikrisht me disa inserte nga ky regjistrim, po e mbyllim këtë edicion lajmësh. Mirupafshim. Në ambientet e bibliotekës kombëtare dhe universitare, për të tretën natë me radhë po bëhet xhirimi i programit muzikore humoristik të televizionit të Kosovës. Stafi punëdrejtues dhe teknik i televizionit të Kosovës, ndonëse me vështërsi teknike, ka arritë që të realizoj një program të begatshëm dhe cilësor. Në Kosovën e lirë për herë të parë,
dhe të rrugën e Kosovës, programi për jetë mjaftë mirë, janë të zgjedhur kantarët të estradit, të muzikës popullore, të muzikës letë, të folklorit. Emisionin e parë në studio pas 9 vite dhe gjysë, e kemë kry me sukses, është i vëntum, është i gatshëm për emetim, muzikës letë dhe rock dhe rock grupeve për të rinjë, e dhe është e kryëm, kurse mram dhe sonte kryqet programi i këngëve popullore dhe të gjurës popullore. Për të mirë, ka befasuar edhe përgatitja e lartë të këngëtarve, valtarve dhe humoristëve. Jam i kënaqur për shkak që kemi bërë një përzgjedhje të mirë të suksesit në të gjitha këngëve. Standardet jo mbi normalen, a standardin tonë që radio televizioni kemi pasur çdo herë, do ta vazhdojmë më të thjeshtë. Ndonë se me dhëmbje të mëdha, shikuesit do t'a kaloj natën e vitit të ri me program të pëlqyer. Me ju sonte Fadile Kryeziu dhe Mustaf Muçaj. Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Pas lituve kryesor, vazhdojmë me informacionet e përgatitura për sonte. Gjatë qëndrimit në Gjermani, kryeadministratori i Kosovës Mihail Steiner zhvilloi takime me kancelarin gjerman Gerhard Schröder dhe me ministrin e jashtëm të Gjermanisë Joschka Fischer. Ndërsa në Universitetin Humboldt, Berlini Steiner ka mbajtur një ligjerat në temën 3 vjetë të administrimit ndërkombëtar në Kosovë. Në Ministrinë e Jashtme të Gjermanisë, sot kryeadministratori i Kosovës Mihail Steiner është takuar me ministrin e jashtëm gjerman Joschka Fischer. Teme bisedimeve sipas ministrit Fischer ishte gjendja në Kosovë pas zgjedhjeve lokale, gjendja sociale dhe ajo e sigurisë në Kosovë, çështja e stabilitetit në rajon dhe përpjekjet të cilat duhet bërë që edhe Kosova të gjej rrugën e vet në proceset e integrimeve evropiane. Fischer ripërsëriti mbështetjen e Gjermanisë për punën e misionit të Kombeve të Bashkuara, duke lavduar punën e gjertanishme të Steinerit në Kosovë. Në përgjithësi, zoti Steiner dhe bashkëpunëtorët e tij po kryejnë një punë të shkëlqyeshme në Kosovë. Ne siguruam zotin Steiner se qeveria Gjermanisë është të gatshme të vazhdojë mbështetjen për punën e më të tjeshme. Kryeadministratori i Kosovës Mihail Steiner ndërkaq në konferencën për shtyp deklaroi se koha e vendimmarrjes për statusin e ardhshëm të Kosovës është shkurtuar në mënyrë drastike pas ngjarjeve të 11 shtatorit, por ky vendim do të merret vetëm atëherë pasi që në Kosovë të krijohen institucionet dhe të arrihen standardet e nevojshme të vetadministrimit. Së pari duhet të koncentrohemi në substancë. Do të thotë që në Kosovë të formojmë një strukturë që do të jetë në gjendje të marrë mbi vete çështjen e statusit. Për vetë administrim duhen institucionet e forta, ndërsa sa kohë do të duhet që ato të forcohen, këtë kanë në dorë vetë kosovaret. Do të thotë se në atë moment kur i kemi standardet e pranueshme, atëherë do të jemi më afër statusit përfundimtar. Mirë po, kjo kret varet nga rrjedhat e mëvonshme në Kosovë dhe në rajon. Po sot në orën 16 në zyrën e qeverisë federale gjermane, kryeadministratori i Kosovës Mihail Steiner është takuar me kancelarin gjerman Gerhard Schröder. Teme bisedimeve ka qenë gjendja në Kosovë në kuadër të sigurisë rajonale. Kryeadministratori Mihail Steiner është duke mbajtur një ligjerat në temën Kosova gjatë 3 viteve të administrimit ndërkombëtar në Universitetin e Humboldtit në Berlin. Ish policit egjiptian të Unmikut, Sherif Abdul El Aziz, trupi gjykyës i gjykatës në Pej ka shqiptuar dënimin në kohë gjatje prej 13 vjetësh për vrasjen e përkthyesës shqiptare Vlora Berbati. Me 13 vjet burg është dënuar ish polici egjiptian i Unmikut Sherif Abdul El Aziz për vrasjen e përkthyesës shqiptare Vlora Berbatit me 5 janar 2002 në lagjën Dardania të Pejës. Vendimi i trupit gjykuas në gjykatën e Qarkut të Pejës e fajson ish policin egjiptian për dy vepra të rënda penale.
Vepra parë penale vrasjes bazohet në nenin 30 paragrafi i parë dhe po ashtu vepra dytë penale fajson atë përvjedhjen e një pistolete të tipit Zastava 7.65 mm-she, gjatë kohës ai ka qenë në stacionin e policisë në Istok. Trupi gjykuas ndërkombëtar, prokurori publik dhe avokati familjes së viktimizuar konstatuan se me pistoletën e vjedhur është qelluar për vdekje me tre plumba e ndjera Berbati. Petersen takon udhëheqësit dhe liderët politik. As Serbia e as Tadiç nuk pyeten për proceset në Kosovë, thuhet në reagimin e qeverisë së Kosovës. Nga shpërthimi i gazit në Kinë, vdesin 203 minator nga zjarri në një xhami në Teheran humbën jetën 59 vete. Ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ju falenderojmë për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni me televizionin publik të Kosovës. Mirupafsh. Mirëmbrëmje.